Audhu billahi min shaitan rajim, Bismillahirrahmanirrahim elhamdulillahi wahde, wa salatu wa salamu ala min la nebiye ba'de, wa ala ehlihi wa sahbihi ezmin, wa ala tabi'in, wa min tebe'un bisani la yumidin, thumma ema ba'd Inshallah son të do të kalëm disa qasë të tu e mendu edhe tu e fol për një tem shumë transishme e cila tem e cila materje në vete përban shumë gjana edhe është me peshë dhe me rancit madhe në jetën e besimtarit. E ajo është shpresa në mëshirë në allat e rregja se kena pas zbashku që kena qenë dhe në desën e kallum kena folë për frigën nga dënimi allahot E tash do të flasim diçka për shpresën tek mushira Allah subhanahu wa taala, çka edhe thoin dietart këto dy gjëna nuk ndahen. Vazhdimisht duhet të jeton besimtari me këto dy ndjenja edhe vazhdimisht duhet të kujton këto edhe ta ketë jetën në balansim mes këtyre dyjave plus kësaj na i shtohet edhe muhabbe dashuria, si që thonë disa djetart, e paramendojnë jetën e njeriut besimtar, e krasojnë me një shpez, prej organeve kryesore të shpezës janë koka dhe dy krahat. Koka, thonë djetart, është të këbesimtari, pra dashuria, muhabbe, dy krahat janë njeni krahë, është frika nga xhenimi i Allahut ndërsa krahu tjetër është shpresa tek mëshira e Allahut subhanahu wa taala. Nëse nuk ka dashuri, nuk ka kokë, atëherë vdes. Nëse nuk i ka njërin krah ose të dy kraht nuk i ka, atëherë është pre shumë e lehtë për çdo gjyhetor, edhe gjyhetor më të vogël, edhe gjyhetor më dobët, pra që kështu që shumë shpejt përfundon jeta gjithashtu asoj shpesh dhe pra po e kuptoni krahasimin e cilin e bojnë dietart çka do të thotë se me habbe dashuria me madhrim shkon ose një grup tjetër dietar thonë dashuria është pasimi dashuri do thotë pasim çka këto na e argumenton Allahu në Kur'an kul in kuntum tuhibun Allah fattabiuni Thuj nëse e do në Allahon, atër mu më pasoni. Pro që farë formule e thjesht? Edhe ata thujnë tash, e kundër të ekso, e djetartë, ata cit nuk e pasojnë Muhammedin sallallahu a.s. Gjithë ditën e të thonë ata, po e dojmë Allahon, aty një themi paranë nuk është vërtet. Allahen, e vërtetë. Me desht Allahun e pason Muhamedit Ali sallallahu alaihi wasallam. Kështu ta ka qit kushtin Allahu. Ky kush është prej Allahut, nuk është prej neje, prej meje. As prej te, as prej ati rej Allah ato që kusht, kol in kuntum më të hibu në Allah, fe tebi uni. Thu jo, Muhammed, nëse e do në Allah, pasum një mu. Pra duhet e, madhërim me dashuri, Allah me madhru, me lartë madhru, me dashuri. Se mund do njeri ju, njeri ju e madhron, por nuk e do në. Por Allah duhet edhe me madhru, edhe me edheshtë. Kjo është koka. Dërso friga që ka kena folë dhe se në kalum për frigën, është një kra, e kraho tjetër është mushira, gjësi shpresa të krahmetit të këmushira Allahot, subhanu e tala. Ta Zatën dhe pejgambert kështu kanë jetu në balans me së këtyn e dy krahve, me së këtyn e dy gjërave shumë transishme, edhe të patje të në jetën e gjdo besimtari. Allah po thot, inë hum kanu ju sari unë e fil kajrat, edhe ata në zitonin në vepra të mira, për të fjale për pejgambert, u edhe unë e na ragaben, u rëheba, u kanu u lena khashe in, edhe neve na bojshin dua, na luteshin, bojshin i badet, me shpres të këmushira pra, edhe me frikë, prej dënimit të Allahut u kanë ulena khashin edhe ishin të përkushtuar. Është fjala për Zekerion edhe për Jahian alayhi salam. Në një tjetër ajet Allah po thot: Ulaika alladhina yad'un yastagun yabtagun ila rabbihim alwasilata ayyuhum aqrabu wa yarjun rahmatahu wa yakhafun adhabahu. Edhe ata duke shpresu, na luteshin pra duke shpresu mëshirën e ti jërgjune rahmete, uja khafune adhabe, edhe njëtën ko, njëtën ko, duke u friksu prej dënimit e Allahut subhanu e tala. Pra ata kanë kërku rrugë mënyrë si ti afruhen Allahut, edhe kërt afrim e kanë kërku me adhurim edhe me dashuri të Allahut subhanu e tala. Qëka do të thotë se nga kërër jedhë pra, kush e don Allahun i afrohet Allahut. Sa që kemë këto tri elemente. Me habbe, kush e don Allahun i afrohet Allahut. Kush e shpreson rahmetin e Tij, e respekton i bindët, pra i kryen obligimet e veta. Kush friksohet edhe elementi i tretë, kush friksohet prej dënimit të Tij, largohet prej mëkateve. Sa i përket <coughs> mëshirës së Allahut, janë tri loje të rahmetit të mëshirës e Allahut. Dy janë të lavdruara, të pëlqyra, preferohet edhe duhet me i pas një riu, ndërsa e treta është e keqe edhe e uryer. E para është shpresa e personit i cili i bën i badetet edhe shpreson për me apranu Allahu ato i badete. Lojë dytë Gjithashtu i lavdruar, çka është kjo shpresë, është shpresa tek rahmeti i Allahut i mëkatarit. Shpreson të pendohet, punon vepra të mira edhe shpreson që Allah më afala të mëkat. Ndërsa i treti i cili nuk ka dobi, për cilët nuk përfiton njeriu, është shpresa në mëshirën e Allahut, të përtasit, të dembelit, gjësisht ai i cili nuk punon vepra, heç fare nuk punon vepra, që ka thonë edhe Hasan el Basriju, mu umin, besimtari e bashkon frigën me ibadet, ndërsa munafiku e bashkon më katin me shpres të këmëshirë Allahot. Edhe thotë, Allah e ka mëshirën e madhë, nuk falet, nuk ka nuk jep zeqat, duhet me dhon, e i plocon kushtet për me dhon, nuk shkon haqe kështu me rat, nuk i kryin obligimet, dhe thot Allah e ka mëshirën e madhë. Mëshirën rahmetë shumë gjone ka. E po mirë, që është mu krasu të ato atoj cili po i punon veprat e mira? Që është krasu është të me ato? A njëten rezultat me pas të dytë, atër kjo është pa Në Pra, Allahu, atë njeri i cili i krynë obligimet e veta, besimtarin, është përblen prej mëshirës e ti, edhe fut në gjenet me mëshirë të ti, ndërsa atë devjusin, mëkatarin, e dënon nga drejtësia e ti. Po mos me dënu ato atëherë, s'kishte me pas drejtësi edhe s'kishte me pas efekt as kuptim as kjo jet e as jeta e amshushme. Pra, i pari shpreson shpërblim në Allah se rezultat i ibadeteve, ndërso i dyti shpreson rahmetin edhe falë në Allah si rezultat i pendimit të ti pas mëkatit. Ndërso ai i treti nuk ka qka shpreson, ai nuk do të ketë kurfar far do bie kur, dobie, kur përfitimi, por shpresa e njeriu pa punë është arrogancë, edhe është mendjemasi, Kështu thon dietarët që janë me konsenzus, në fjalë të gjithë dietarët se shpresa pa vepra është mendje madhsi. Se sa është rahmeti i madh i Allahut, shumë keni ndëgju, shumë është fol. Por vetëm të përkujtojmë hadithin madhështor ku pejgamberi Ali sallallahu alajhi thot, Allah i ka 100 rahmete, 99 i ka marrë për vete, Tes umë të tes in emse ke li e ka majtë për vetë, është fjala për ditën e gjukimit. Edhe ja ka qu krejt njerëzve rahmet e muahideten, vetëm një mëshirë, jo krejt njerëzve, krejt gjalesave, vetëm një mëshirë ju ka qu. Edhe vazhdojnë pe i gamberi a.s. edhe thotë, po me ditë, jo besimtari, se qka ka pri rahmetit të Allahut, kur se kish shpresen pri gjenetit. Me ditë, jo besimtari, se qka ka pri rahmetit e Allahut, qka ka pri shpërblimive të ti, kur se kish shpresen pri gjenetit të Allahut. Edhe, thot, po me ditë, besimtari, se qka ka pri dënimit të Allahut, të Allahut, kur nuk e kesh ndi vetën të sigurt prej zjarëmi të gjehnemit. E vërtet se rahmeti Allahut është i gjon edhe e te i kalon në gjithë shka, mirë po këta, këta thëmë dhe se duhet njeriu riu me e për cil, me punë edhe me vepra, që thot edhe i bën haqjër e le askalani, që një duhet me e me shpresu me pun me ibadete ndërsa duhet me urrit prej mëkateve duke u friksu prej dënimit të Allah subhanu të ala edhe thot një fjali shumë adhështore kush shpreson më shirë në Allah nuk endin veten të sigurt nga zjarë ndërsa kush friksot nga zjarë nuk e hum shpresen në gjenetën dhe në mëshirë në Allahot, subhanu vëtala. Nuk do të thosë e shpreson mëshirë në allot që dush me hup, mosëm pas frikë, prej dënimit të allot, edhe kunder ta, nuk do të thosë se nëse frikësohështë prej dënimit të allot, e hup krejt, shpresën tek mëshira allot, subhanu ta la, pra këto dyja shkojnë bashkarishtë, me atë, me të cekë se në atentojmë, e kërkojmë, e lypim, edhe e punojmë, për me meritu mëshirë në allot, subhanu ta la, se kur vetë Muhamedi alayhi salatu vesselam, njeriu më i devotshëm, njeriu më i më shumë cili u ka friksu Allah subhanahu wa taala, njeriu i cili më shumë ti ka bëu ibadet, kur u ka thonë aty në tri sahabeve, cilët kanë shku me u interesu shpesë çfarë ibadeti po bën, edhe u ka duk pak sepse kanë thonë kjo është pejgamber, kjo s'ka nevoj, kanë logiku, kështu kanë logiku, sahabet mëdhej, Mirë po djetarët nuk jo përmendin e emnat, sepse vetë Muhammedi a.s. kur kanë dëgju se qka kanë thonë, në gjami kanë qenë, i kathir, ka thirë, ka ordnu bilallën me i thinë në gjami, edhe pëse s'ka qenë kuha namazit. E dhe në hadithin i pari ka thonë, dhere sa të jam gjallë, gjdo natë kom e u falë, i dytë dhere sa të jam gjallë, gjdo ditë kom e a dhe i treti kom milion gratë, edhe nuk kom me umartu. Kanë thon diqka shumë të rezikshme, qëlimin e mirë kanë pasë, por rruga s'ka qenë, e mirë, rruga s'ka qenë e qëllume. Ata kanë qenë në gjami prezent, po pe i e sasëm nuk i ka qëplu ata. Ka thonë, qëka është puna disa njerëzve? Po e dinë se kur shionë. Edhe djetartë nuk e përmendin në libra emrat e tyre. Edhe qëka ka thonë pasaj pe i gamë e sasëm, ju nuk mund të shtyheni me bu i badetë. Së mund ju me bu i badetë, i badetë së so Kurë? së mundi me duru ju. Kur një Abdullah i bënë me së i cili ka thonë, një ditë, pramë deshta me bo diqka, shumë të keqe, po më rëndë mare. Qka deshte me bo, deshta me dorë për namazit natës, cilin e falja me pejgambejnë së Allah të shumë gjatë fali. U lodha, kushë është lodhë, komë të ati, cilit janë ashtë fortë, thot, edhe vinë, peshore të Allah Subhanu Ta'ala, ditën e gjykimit, marron se Uhudi. Kjo nuk është simbolik. Kështu i ka përshru kom të ablajbën me Sudit, pejgamberi, sallallahu aleyhu vësellem. E ky kur është lodhë, mërë me mëndë se qëfar i badeti pas ka qenë, se për pak nuk lodhë të ablajbën me Sudit, po diçka shumë gjatë qenë ka ajnama namazinatës me gjithë këtë ibadet, që ka ka bu për i gamërës aslam, prej momentit, kur ka zbrit, ja ju el muddethir, kum fe endhir, o ti mbështjeluri, qu edhe të vrejtim, pra, thiri në fe, prej ati, edhe i ka thonë hatizja, ku përshkon, halo po dridhës, e të kanë kaplu, pusho, ka thonë për i gamërës aslam, kaloj koha e pushimit, Pre ati momentit, deri sa so ka vdek, kur nuk o shnallë Muhammed e Dit e nat, 23 vjetë. Me gjithat, thot puna jem, nuk më fut në gjennet. Më shira Allahot i fut njerëzit në gjennet. Ja Resulullah, adhe ty, edhe mu thot. Për neve mu, përfundoj kjo. Mur fund, mirë po, a do thot kjo se na me u dëshpru edhe me u dorzu asesi. Por po e tregon se ja është është peshorja. Dhe çdo peshore i ka dy dy tasa, dy dy i ka. Diçka peshon krahason me diçka tjetër, e bën krahasimin. Edhe këtu në këtë peshore çka citen? Njënën anë citen nimetet dhuntit e Allahut, edhe në në tjetër qitën i badetet, cilat i ki bo, apo i meriton këto ajo, dhe hakimi transmiton, edhe pse thujnë djetart, është hadith i dopt, mirë po e përsërisin këtë hadith, e tregojnë sa so për fjallë, sa so për kuptim, me në tregu, me në dhonë, mundon me në dhonë një pasyre të për afert, se të plotës, mundon me pasin atë, shiqim të plot, se qka do të thotë mëshira edhe rahmeti Allah subhanu tala, ta gjithësisht, qfar vlere kanë Nimetet dhuntit, begatit cilat Allah në i ka dhon Ka qenë një njeri besimtar i devot shumë, i cili thot, ka bo 600 vjet i badet. 600 vjet pa ndërprer i badet. Allah ka mundësu Ja ka dhuru një burim me uj të lezetëshëm, edhe një pëm, druni i shegës, vazhdimisht po qelë, ku në shkretin? Uj në shkretin, druni i shegës në shkretin, Allah e ka mundësu atina. Po hanë, po pinë, namaz. Po hanë, po pinë, namaz. Kur gjotetet? 600 vjetë kur i kardh momenti i vdekjes, Allahu po i thot, o robi im, hyn në xhenet me mëshirën tim. Jo, Allah, faleminderit. si dhe me desh me thonë, s'kom nevoj për mëshirën tonë dhe, po du me hy në gjenet me punën ta. Hyn në gjenet me mëshirën ta, jo, po du me hi me punën ta, apo hyn disa herë, E mirë pra Allahu, po i thot të krahasojmë pra a kë i bo, a i badet, so e pagun nimet e dhuntit të mija të cilat ty t'i kom dhonë. Ja kanë morë vetëm shqicimin, edhe shqicimi, s'ka mujtë vetëm shqicimin këtë nimet me e pagu me atë i badet 600 vjetë që ka bu. Edhe Allah po i thot, futeni në zjarët gjehnimit. O Allah, u dhexil një gjennet e bi rahmetik, po e ndronë me ndimin, se e po po do me shku në gjennem, o Allah, futëm në gjennet me rahmetin tëndë. O Robi jam, Allah po i pytë, a me rahmetin të em të kryova, kur, hiq kur gjë nuk ishe? A na ka kalu një ko, shumë shumë e gjatë, Hiç kur gjok si na kon, kurkun si na kon. Shkojnë çuditën edhe bojnë pytje me çka e tregojnë ignorancën e vet. Me çka e tregojnë budallakinë e vet kur të përmend dikush xhenetin, xhehenemin, ahiretin, thot kush u kthy për atë me na tregu se pas ka xhenet, pas ka xhenë. Ai po mendon se i mëçim po bëhet, a nuk e din me këto shumë po ul veten sepse qudi për qudi, mi thonë, o të njeri, qudi për qudi, qudi të qyshë i nga kryu për herën e parë, për rinjallje, jonë do eshna, e ki një farë, që shalua dhe mërë shumë vendë në kuran krasi, rinjallën njerëzme, rinjallën e tokës, kur gjelbrot pas thatsis, një shibjen edhe herë gjelbrot, del prej toke. Se logik shmo është, me shkendës, që ka të shtinë në tokë, më rana në tokë, mbullot me dhe, kalbët, oksidohet kalbët. E që farë nuk po kalbët, po podel, prej një farë krejt vogël, gjitha i dru po botë. Ka dru 150 metra rritët, se këfoja. 16 njerës duhet me me durë për me përtheku. Edhe ajë gjethë i majë vogël naltë 150 metra, so apo i ben? 3 metra një kat, 50 katsh. Që shmërin uja atje në gjithë në altë? Pri poshtit. Rajt e pin, ujnë e shiu të marin edhe e qojnë në altë. Nuk ka pompë, veç shkon ujë. 150 metra. Një 5-6 katsh, Usia se si smuno të më shku në alt, s'ka shtypi duhet me pompë me çu. Ky 50 kaç. Për një fare të vogël është bu. Dhe kështu e krahason Allahu edhe kur të fryhet për herë dytë, Boris kur hera e parë shkatrohet, herë dytë, herën e dytë me urrin gjallë, bjen i shi i madh, edhe çka ka mbet njerëzve, unaza e fundit kërbishtja. Krejt gjithçka shka tjetër shkatrohet edhe prej asoj fare, prej që asoj, që ati ashti, del njeri u rinjallët. Po përrejnë e para, që ato se ka pas. Qush, jena bo, që njerës, ka alamet njerës, të mdhejt, gjatë, të fuqishëm, e bara pas dhe dhe kërkun së konë. Edhe po e pyta Allahu, kusht ka kriju ty, që hiqës e konë kërkun, a rahmeti em, a puna jote, rahmet ju të Allah, kur të dha në këtë shkretin, këtë uj, a rahmet jem, a puna jote, rahmet ju të Allah, kur të dha këtë pëm të shegës, a rahmet jem, a puna jote, o robje, rahmet ju të Allah, kur të dha fuqin, që 600 vjet me mbo mu i badet, kur të mundësoj, kur të letësoj, 600 vjet, nuk o letë, ka transmitime 600 vjet, ditën agjeron, natën falet, ditën agjeron, natën falet. Shumica njerëzve s'po mundën me këtë tempo me shty dhe të net të fundit Ramazanit. Jo krejt Ramazan, dhe të net s'po mundën me shty këtë tempo. Po këqyrin dikur ma vonë, ku po falet ma shpejt. A këtë 600 vjetë, me rëmë mendë. E kush ta amunësoj këto, kush ta dha këtë fuqi, A rahmet e ma me punën tonë e bune këto, rahmet e të Allah, atëher me rahmetin të em hynë në gjennet. Pra, ajo kresora qëka është, na me umundu, mos me hup shpresën të këmëshira Allah të kur, me atë që me meri tu, mëshirën rahmetin Allah subhanu wa ta'ala, që Allah ashtu me na futë, në xhenetin e tij, çka e lutim Allahun subhanahu wa taala, që të jem prej banor të xhenetit fundusil ala. Edhe Allahu na e llogarit si mëkat të madh nëse hupim shpresën tek mushira Allah subhanahu wa taala. Nuk guxon me ardh njeriu në atë pozitë që me hup shpresën tek mushira Allah subhanahu wa taala. Po thot Allah në Kur'an Kulja ibadje ledhine esrefu ala enfusim, Thuj, o robët e mi, cilt e kanë hubë shpresën, ose cilt kanë bërë shumë më kate, la të knatu mi rahmet la, mos i hubë një shpresën për i rahmetit e Allahut, sepse, inë Allah e agëfiru dhunu be gjemija, sepse Allah i falë të gjitha më kate. Ka disa ajete edhe disa hadithe, ku Allahu përmendë, rastet ekstreme që ato gjona të asoj natyre cilat janë mat lehta as më parë nën kuptohen me fjalë tjera shembull në ajet Allah po thot wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka al-kibra ahaduhuma aw kilahuma fala takul lahumu uf Allah ka pre qada qadi ka da ka prej urder i prer, obligimi i prer, mos me adhura asken përveç Allahot, edhe me pas jeljet mirë me prind. Nëse njeri prej i prindve, ose të dhëtë të përjetojnë plesërin të këti, mos, mos ju thuj, si shen, mos respektas, uf, tash me pyj dikush, a ka ndoni ajet, ose ndoni hadith, i cili thot, mos e grushto prindin, jo nuk ka nuk shkru mos e grushto prindin. Mos i mësho shkelem, nuk shkru në kërkon. Se është ha do thotë se kjo lejohët, Allah subhanu të ala e ka përmend atë rastin mat ullë të mos respektimit të prindve. Ato që ka në matë randa, ashtë ma parë nuk lejohën ato, kur në uhë nuk ki drejt, edhe pse ja ki këthy shpinën, ta lypë një gotë ujë, ku e gjeti që tash, në vete me thonë, jo me zohë, As po ta shef fytyrën, as po të shef mrolat në fytyrë. As këto nuk i drejt me bu. E ku flitet për diçka tjetër? Kështu edhe në këtë rast te mëshira rahmeti i Allahut që po e përmend që Allah po thotë se i fal mëkatet, gjitha mëkatet. Po e përmend Muhamedi sallallahu alajhi wasallam rastin aty i cili ka mbyt 99 plus një vet. Pse ky rast ekstrem? O ti njeri, sa so do me bo më kate, nuk i këbo më kate si kur se ajë, sa so ajë, një qënë vetër këtë si kimi të. Kur atine a ja ka falë, leqe ka falë, po se rezultati pendimit si në qertë, Allahu e ka thy ligjin e vetë fizikë. A mundëm këtë ndërtesë nga me Ljovizë? Shmundëm, po me thonë Prishtinë me Ljovizë. Thojnë, o Budala kukë, këtë që ka pofletë, qërë qytetë me Ljovizë. Allah o dy qytete i ka lëviz. Prej më së të ti, për hithë pëndimit të ati rovet i cili, një qinë veti ka mytë. Vendbanimin me njerës të devoshëm të mirë, e ka lëviz, he, e ka lëviz, po jetë qyteti, ja ka afru, vendbanimi me njerës të këshi e ka largu. Edhe Edhepse një qinë veti ka mytë, pse po ne e përmenë këtë rastë, mos i hup shpresa tek mëshira e Allahut. Se kur atina i cili 100 vjet ka myt, çka do me bëti, ma pak sa i ke bë, as më par ty ti fal mëkatet. Se Allah e ka mëshirën e madh, pra mos hup shpresën tek mëshira e Allahut, edhe çka po thot, wala yai esu min rauhillah inna la yai asmi rauhillah illa alqawmul kafirun. Kjo ajet halo ma i rezikshëm, mos e hupni shpresën tek mëshira e Allahut, sepse shpresat prej mëshirës së Allahut i hupin i jo besimtarët çafirat. Por ai cili hup shpresën tek mëshira e Allahut është rrezik me mbetë edhe pa iman. Se kështu Allah, Jusuf. Mirë po thot Allah subhanahu wa taala në sure Yusuf. Mir po, ju më thon, kjo është shpresë, po kthemi prapë, fillim çka tham, duhet të jetë si shpresë aktive, Pra e cila shprez bazuat në pun në vepra. I punon nëse se ndodh njerëzijem, zatim po në tregon Allahu në një hadith madhështor, po thot për igamit e salam, kallë Allahu te ala. Allahu po thot, pra po e kuptojmë, si sotë Muhammedi sallallahu alaihi salam në hadith, Allahu po thot, që ka e marën vesh, së është hadith kutsi. Allahu po thot, Ja i bëne ademe, inne ke ma dëau të ni, o regjau të ni. O i bire ademit. Dere sa so të mbësh lutje, dua mbon, edhe regjau të ni, shpreson të mëshira jam. Ga leke ala ma kene minke, vëla u bali. Këtë mukate tua, së so do me kona të të fali. Pse nuk po thot o ti besimtar, ose pse nuk po thot o ti njeri, po po thot o i ibiri ademit, po e përmend ademin a sepse, duhet me marë mësim prej jetës dhe prej rastit të ademit a për shka ka lo po ne përmend, cilin e ka mashtru iblisi qofti malkun. Edhe ka dit, pra duhet na njeriu besimtar, duhet me qenë syqellë, duhet me qeni pregaditun në një betej e cila nuk përfundon dhe i risat vdes një riu. Ajo betej është me shejtanin. Kur nuk dorëzot shejtani? Që ka në thonë dhe kalumë. Nuk mundësh shejtani në gjenës mundësh me korruptu. Shejtani njeri mundësh me korruptu. Ama shejtani në gjenës mundësh me korruptu. Dhe i risat shkatronaj. shkatronaj. Synimi finaliti, i tij çka është me qit njeriu në kufër. Kur nuk dorëzohet. Në momentin kur thot njeriu e tash e fitova betejën me shejtanin ende gjallosh ka bëu gabim shumë të madh. Mund shumë shtrejt me i kushtu. Për shkak pra po thot Allah o i biri Ademit, çka thot kujtoje kur Allahu çka i tha, qëre ka fund në gjennet Allah halem sa so pem ka pas aty Me cindra me mija Kërejt i han Vetëm që suane mos ju afro Vetëm një pëm e ka ndalu Por Shejtani Kur nuk, shk... Af... kur nuk i afrohet një riut I pa pregaditun Me arogant Kur nuk i afrohet, E studion një riun Dhe ja kërkon pikën ma dopt Edhe qatu e rokë Edhe kështu ju ka afru Ademit edhe Havës. Qka po ju thot? Fe vësë was, vëse i lejhi e shëjtanu, e cyti, shëjtani koftë larkë, ju afru Ademit, me fjallë të mira, me fjallë të buta, kal i tha, ja Adem, hel e dulluke, ala shëgjerit khuldi, vë mulkin la jebla, qka thonë djetartë, qysh rëshet njeri ju, imma shubhe, imma shahua. Dyshimi ose kojta epshi. Kojta për karik, kojta për pozit, kojta për pasuri, kojta për zina e kështu me radhë. Ose dyshimi. Këtu ku ka rogë të epshi. O Adem, apo donë me të uzu të një pëmë, nëse e hanë, për gjithmonë do të jeshë në xhenet, edhe mullëk do të kesh pasuri la ebla e cila ku nuk përfundon shumë pasuri të madhe a pasuri shumë të madhe dhe kur nuk kom me dal a jeti tjetër edhe diçka tjetër i ka thon me kal ma ne ha ku ma rabu ma. o ju të dy ademe dhe hava nuk u kanë dalu Allahu prej pemës juve dyve vetëm se an hadhi shëgjere, illa en të kuna me lekejn, e u të kuna minel khalidejn. Vetëm se, ose boni me lasë, nëse hani këtë pëm, ose boni me lasë, ose për gjithmonë mund me qenë në gjennet. Edhe kanë gabu e kanë hungër pëmën. Por, tash, po vjen ajo ana tjetër e ademit, prej të dy anëve duhet të na menzirë mësim, që ka du thot, thotë, mos me u mashtru me ranë në mëkat, si kurse ademi që është mashtru. Se shejton kur të vjen me arrogancë, ik mori shumë çafë, e largon. Po kur gdhelse, dbuta, të vjen me fjalë për gdhëlse, me fjalë të buta, të mashton edhe mua në shmero në gracën e tij. Për çak mos mu habit, por nëse edhe ndodh njerëzim, gabojm habitemi, ather me nerma me na u kujtu hapi vjuz i Ademit alayhis salam, i cili më nerosh shpendu edhe ka kërku falje tek Allah subhanahu teala edhe na më një të kërkojm falje sepse Allah po thot në kët hadith kutsi ma dauteni dhe sot ti të më bësh mu dua më lutesh edhe rejauteni ki shpres në mëshirën tëmë gjitha mëkatet, katet une kom me ti fal bile e vazhdo në këtë hadith ja i bëni ademe lehu belagat dhunubuke anane semai nëse arrin mëkatet tua derin në qiell çast shumë mëkate që ke bëu. Estagferteni, bën istighfar, nga fertule kometi fal. Ky është rahmeti i Allahut subhanahu wa Ky është mëshira e Allahut azza wa Pra mos më hub shpresat kur, por kuptohet, duhet të mundohemi para prakisht tu e përfitu prej këti elementi friga prej dënimit Allah që mos mëra në mëkat, por nëse bë në mëkat, duhet vjen në shprej elementit tjetër, shpresat e këmushira Allahut, me sinceritet pasër, me upendut e ka Allah, me kërku falje se Allahu në fal atë mëkat, qka do, so do që ka do sado që tjetë i madha i mëkat, edhe sado so që tjetë i randë ai mëkat. Fënd, që kam e thonë, vetëm se njeriu prapë, po duhet me folë që njeriu gjithmonë, me jetu me s'këtyne dy elementeve shumë transishme, që ka e ka këshilu Zuhriju Ibn Shihab Zuhri, një alim i madhë gjeneratës tretë, e bu urve e lëbashri, po të regonë po thotë, mu thamu Zuhriju, e la u hadithu ke, bi haditheni a zhjibin, ati të regoj dy hadithe shumë quditshme, Edhe i ka thonë po, të regomi. Thot, se me të Humejt, ibni Abdurrahman, e kam dëgju Humejt ibni Abdurrahman, pra hozjën e vetë, zuhri ju po thot, thot, e kam dëgju tash, Humejti po thot, e kam dëgju, se me të hurejre, e ba hurejre, e bo hurejre në kom dëgju, se pejgamberi sallar, se në më ka thonë, një njeri, prej popëve të ma pashëm, në kene kable kum ata cit kanë qenë para jush në momentet të vdekjes i ka thirë djemt e vetë edhe ju ka thonë po e shih se mu që ka po më në gjonë pra ju ka fru vdekja qëfar prindi kam qirën me juve ke qenë shumë prindi mirë o bab edhe e kam buat biseden edhe po ju thotë pastaj e kom një amanet kur dë vdes me më djek edhe ato atë hinin edhe në setë ndoni ashtë diçka krejt me i grimcu sa so ma imt me i bo edhe ditën me erë të fort me nda këtë hi në tri pjesë një pjesë me shku në deti me gju një pjesë diku në tokë edhe një pjesë me hypë naltë ndoni malë në, qi, në hava me gju, në ajrë me gju edhe kur ka vdekt, kështu kam vepru e kanë djeg, e kanë grimcu edhe nëse ka pas ndonjë asht ose diçka prej trupit të tij të djegur, prej gjenosit të djegur, diçka më ma e madhe, e kanë grimcu, krejt im të pluhën e kanë bu. Edhe kanë prit ditën me erë shumë të fortë edhe kështu kanë vepruar. Kanë do tri pjesë edhe i kanë gjuhë. Edhe Allahu po e rinjallë, po urdronë gjitha grimcave me arte kë Allahu, po të bon edhe po e rinjall, edhe po e pyt Allah subhanu wa ta'ala, pse veprove kështu? Thot Allah e po të afrikën për i dënimit ton. Shekër Allah, le, Allah falem dëroj ato, se ka ditë, se Allahu dënon ashpër edhe dhimshëm, u e gafere le, edhe ja ka falatina, edhe pse ka bo, që ka ka bo kë, kufur ka bo. Kufur ka bo po e mohon të afsin Allahot për rinjallja, që ka dush ku dush ti, Allah ka me në rinjallë gjithve. Po thot hadithi tjetër, hadithin tjetër, po thot nga enesi, radi Allah anë, po të regon pra zuhriu, po vazhdon, edhe po e të regon rastin e asoj prostitutës e cila ka zbrit në një bunar me pi uj, edhe kur ka dal jasht, e ka po qanin të etur, edhe ju ka dhim më, ka, e ka më shiru qanin, ka zbrit fort ku me ditë diso herë ndoshta, ma të puta qka ka po sa të veshëmbazje, me hyp naltë, me majtë në gojë, Me dhonë herë uj, prapë zbrit poshtë, nëzirë dhe pak uj, jepi, e ka më shiru qenin, Allah e ka më shiru ato. Pra, pa vepra, po mos me u shpresën, veprat, ma pa veprat përparshme, mos me u shpresën të e këmë Allahot, edhe Allahu e falë, po edhe i cili e ka bo vepra, por me frigë edhe i, edhe ati në e ka falë Allahot të dyve, edhe i ka futë në gjenetin e ti, Allahu subhanu wa ta'ala që ka nga tregon se kush i ka këto dy elemente, ka me përfitu shumë, e nesi radiallahu anë, po thot, dhe khale sallallahu sallam, ala shabin, wa huve, fil meut, hini pejgamene sa slam, të një i ri, i cili cilishte, para vdekjes. O shtë shtri, po e pret vdekjen, shumë i smut, po e pyt pejgamberi sallallahu alaihu sallam, kejfe të gjiduk, qysh je, qysh po të gjoj, qysh, Qëfar gjendje je? A je ma mirë? Po thot, Ergju Allahe e khafu dhunubi, po shpresoj më shirë në Allahot edhe po friksuar në primukateve të mija. Shtu po i thot pejgamberit, sallallahu alaihi sallam, të e transmiton këtë hadith. Edhe po thot pejgamberit, sallallahu alaihi sallam, lajës të fi kalbi abdin fi hadhel mëutin illa a atahu Allahu ma jergju wa emenehu mi ma i khaf. nuk ndodh që në një, një zemër të një robi në këtë situat pra në momente të vdekjes me u bashku këto dy ndjenja që ka pëthot ergju Allahu o e hafu dhunubi, po e shpresoj mëshirë në allot, edhe po friksona prej mëkateve të mija, e po thotë propi i gansëllon. Kur këto dy gjana, shpresat e mëshirë allot, dhe frika prej mëkateve të veta, janë gjinde në të njëtën zemër, vetëm se Allahu i jep ati që ka shpreson, edhe e siguron prej frikës, prej dënimit të ati. Kështu e ka, si Harishu, ka morë myshë dhe ati idealit tri, për mes ti, edhe neve po na tregonë, çka edhe na e lutim Allahun subhanuhu teala që të jemi prej atyre cilët vazhdimisht ashgo, a, angazhon edhe punojnë me çka po përfundojmë edhe një me fjalë të hafidh dietarit të madh të hadithit Hazhir al-Skalani i cili thot angazhimi maksimal që të largohet duhet pranëru prej mëkateve sado i vogjë jetaj mëkate maksimalisht duhet me u angazhu me u largu prej mëkatit sa do i vogël në moment, sa do i vogël që jetë mëkatit në momentin kur tëtë njeri ju jo, besimtare hajtë se kuj kur gjë nuk është mëkat i vogël ka hinë rezikë shumë të madhë mos e nënqmë mëkatin sa do i vogël që është se kuj nënqmim nuk është sifat nuk është edukate besimtarit. Thot pejgamber e sasala Besimtari muumin është aj i cili sado që i vogël është Mëkat i ti e zmadhon E zmadhon E zmadhon Dhe së so atë botë sa o hodi Edhe friksuat Gjdo moment muhënët Miran kry edhe Me e myt Dërsa munafiku Fasiku sado so mëkat i madhë që është E zvoglon E zvoglon E zvoglon Edhe e bjenë Si një mizë në hunë Edhe tf, E frynë edhe shkoj Pra, duhet, thot Hazir Askalani, maksimalisht me u angazhu për me u largu prej mëkatit sado i vogël që është. Nikosisht me dhonë mundin e ti të madh edhe me lidh jetën e ti me punimin e ibadeteve sa do si onë vogla ato ibadete se nuk e din njeri ku fiton si kur ku ka fitu ajo ka fitu që i ka dhonë u qenit Besimtarët tjetër ku e ka fitu gjenetin, e ka largu një penges, një deg, drunit me njetë o Allah, po e largoj këto pra heku prej rrugës, mos të jetë penges besimtarët që të kaloj në për këtë rrugë, që me shka e ka fitu. Nuk din njeriu me shka fiton. Mos e nën shmo asë më katin, sa dhe që është i vogël, mos e puno, edhe mos e nën shmo, sa dhe që duke të së është vej pra mire vogël, punoje se nuk ditë mundod aty fiton, mëshirën Allah e Allahut e çka do të jetë pastaj garancë për me fitu edhe për mes mëshirës së edhe hyrje në xhenet, çka lusim Allahun subhanahu wa taala, wa sallallahu alaihi wa sallam Muhammadu wa alihi wa sahbihi ecmin, wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.